Me dënimin e Kamzës që deformoi disi kalendarin dhe intrigoi më shumë llogaritë e pikëve dhe renditjen, kategoria superiore prezanton sot 4 ndeshje të javës së 30 që do të vendosin shumë mbi luftën për mbijetesën, si dhe vendet që të çojnë në kupën më të vogël kontinentale. Partizani impenjohet në orën 16 ndaj Kastriotit, një transfert jo shumë e sikletshme për kryeqytetasit në Fushkruj, për shkak të endekut me vendin e dytë. Demat e Kuq kanë 12 pikë diferencë me Kuksin dhe mund t'i lejojnë vetes edhe gabime ndaj një ekipi që synon të evitojë rënien, por është 6 pikë larg shpëtimit. Në të njëjtën orë në Laç, skuadra vendase do të synojë të shfrytëzojë faktorin fushë ndaj Skënderbeut për një biletë në Europa League, një fitore potenciale e Kurbinacëve sjellë rokadën në renditje. Tirana luan në orën 19 ndaj Kuksit me objektiva krejt të ndryshëm. Bardheblut rezikojnë nga rënja, ndërsa Veri Lindorët që dështuan de facto për titullin, rezikojnë tani edhe vendin më të afërt pranë Fronit. Po në orën 19 Flamurtari pret luftëtarin dhe një sukses i mundshëm do t'i jepte Bregdetarëve vendin e dytë, gjithmonë nëse frenohet Kuksi.